Dy shpërthime me lëndë eksplozive kanë ndodhur mes natën e kaluar në Ersek dhe Fushkruj. Sipas policisë, në makinën e drejtorit të ujësjellësit të Ersekës, Ores Malushi, është vendosur një sasi e vogël tritoli, një shenjë kjo paralajmëruese nga autorët. Në momentin e shpërthimit, makina ishte parkuar në qendër të qytetit. Fatmirësisht nuk ka pasur të lënduar në njerëz, por vetëm dëme materiale. Një pistë në të cilën po hetohet është konflikti që drejtori i ujësjellësit kishte patur 2 ditë më parë me një person tjetër nga Erseka. Policia e Korçës ka shoqëruar deri tani 15 persona, ndërsa po heton edhe në pista të tjera. Pakor më herët, një tjetër shpërthim është regjistruar në hyrje të qytetit të Fushkrujës. Lënda eksplozive është vendosur në lokalin në pronësi të besnik Xhepit nga Fushkruja. Sipas shpërthimit, është shkatëruar gjysma e lokalit. Nga policia mësohet se janë shoqëruar disa persona si të dyshuar për ngjarjen. Ende nuk dihen arsyet e shpërthimit me tritol, por paraprakisht dyshohet konkurenca me bizneset e tjera aty pranë.